smoj më shumë murojt. Nuk e di. Ju e mirë nuk pranuat asisit ta qonit e varizat prej spitalit, kërkuat me kom gullësi që ta silnit fillimisht në shtëpi. Po. Pse? Pse, se ne, une e di në Novi Pazar, të ne gjithë gjenazja rrinë një ditë në shtëpi. Një natë duhet me kalu aty në shtëpi. Dinë se mua, se ajo dita e fundit është ati. Ai s'vjen më në shtëpi. Po, bila, ditën e fundit, me kalu me familjen, me miqët e time, me njerës. Po, a dit, shumë i kom marri nati atyne, që s'mi kam pru me njerë prej spitalit, pa e kanë që atje në kap të gjamia. Edhe atë natë nuk mi kam pru, edhe në mëngje, a i kam pru atë natë që të shku marru. Jo, nuk e kam pru atë natë, po diqysh më kanë qetsu me hapat edhe une. E din, po mëngjes i kom thonë, une nuk dalj, nuk e varosi djallin nëse nuk ma birni në shpi. Une po du djallin me për cilë pri shpis. Nështë asë kom ujtë me për cilë. Të martu ato, ose me për cilë dikun për diçka të mirë. Po bile që të momentin e fundit po du me për cilë pri shpis. Edhe mi kam pru djali në shpi. Ka nejtë aty me në. Po më ndihë e morën e gjurë. Ju shkoni shpesh e vizitoni të këvare. Qëfar bisedoni më shumë e të? Qëta e re... Ajza po më përë, që po në mami atje? Këdi, ka njerë foli me mirin, ka njerë, veç që këqyri. Pi të regoj ka njerë, edhe që ka ka ndollë, kush ka arë prej shokve, shokve. Se e ka një shoqnin e mrekullushme. E ka shoqet, shokët, që nështë ta une e kom hup një djallë. Po e kom fitu shumë djemët tjerë. Ata e du shumë, si e mirin mo. Bile njëherë, diqka e më konë mërzitë, e kom sirë njonin pre atyne, shë mund është me arë, qështu qështu. Më rana në 70 minutave, jo aj, krita ta shukët e mirët, jo në arë para banesës. Ta shbredrini pëse prunë. Aj, atë e ta sabin. Edhe shumë jën djemë të mirë, që shtu që nështë e njën mungesën e mirit shumë, po me ata, diqysh, po më knashin. Zotë është i madhë, është sigurisht cjell edhe të tjerë në jetë, për mësme e ndje, mërzin në masë shumë të madhë, se pa diskute majo nuk kaluat kur. Se më zdi, nështë kisha pas shumë avështirë me kalu këtë periudën, edhe une edhe bashurti edhe vajza, bile vajzën e këqyrin si me konë motra e ty në adin, edhe qashtu e kontrollojnë për cilin. Tash, Emiri ka shku, po e ki Emira tjera këtu. I ki mrapa të cilët të kontrollojnë. Zunja Sabina, mund pëgzohem shumë që i e fort, pëgzohem shumë që kete i kalu ndështa krizën më të madhe në jetën të ndë, pavarësisht që e tham disa herë që Emiri gjithmonë dhe tjetë pjesë e jetës të ndë, në zamrën të ndë, në mendjën të ndë, por që jetë a vazhdojnë tutje dhe sidomos për vajzën të cilën tashme e keni dritë të syve, si që ke pasë dhe Emirin. Po, normal, po. Normal, edhe ajo është prej fillimit. S'munesh me daluti fëmijun, fëmija është fëmijë, i pari, dyti, treti, edhe ti kriti në fëmit që s'munesh me dalu. Po, tash për vajzën duhet me pas shumë ma shumë kujdes, shumë... Veç të mëse të prani me kujdes, o? Po dhe po... Të mëse të prani me kujdes. As po mundemi po mdu këtë sa duhet, e din, po më vjen ka njerë edhe keq pre asaj,
se në shtaje në bota shë dhe veti jokat. E kupton, e kupton, është një aftu është meritur për ta kuptuar. Besoj që po, besoj që po, po mundu në me konë ofër asoj në gjithdo moment. Falënderit mbi gjitha çështjet e forcën me rrëfy historinë tënde, sepse kjo bisedë pa diskutim është mesazh për gjithë trinj të cilët e duan shpejtësinë, i duan motorat, cilët mund ta shohin.